Zotin Gjela, sot Kolegji i Apelimit ka rrëzuar kryetarin e Gjykatës Kushtetuese Bashkim Dedja. Mendoni që kjo gjë do të ndikojë në funksionimin e Gjykatës Kushtetuese nga sot? Duke patur parasysh se edhe kryetari i Gjykatës Largje Zahir Zakanjori pritet që të dalë në seancë. Edhe njërit edhe tjetrit apelimin e ka bërë ONM-ja. Ku s'ka shqiptar fare. Mendoni që ONM-ja dhe këta institucione kanë provat pa kontestueshme për të vënë përpara përgjegjësisë, jo vetëm penale. I kanë të gjitha dhe Shqipëria është për drejt një zhvillimi cilësor të saj. Janë tre kryeministrat e fundit cilët pa tjetër këtë kalojnë në vetinë. Dhe nuk mendoj se mund të dalin me të nxjerrin tonë. Pse? Kanë qenë korruptuar. Djerë do të temë, qëse ka korupcion qeveritar në një vënd, është kryeministrin korupcion. A do penalizohen, që do kemë pati penale, nuk diskutohet. Por a do mbërën, do të, apo s'do mbërën, do të shikojmë në funksion të pronat. Më pyet e pra ONM-ja e ka gjitha pronat. Këtu jeton FBI-ja. Është e vërtet që ka kompani offshore nga zyrtarë shqiptarë cilët janë hapur në bankat kuaja, shtetëqinja? Ka dhe i kanë gjetë. Vetëm nga banka këtu janë transferuar në mënyrë ilegale rreth 5 miliard euro. Që i përkasin zyrtarëve shqiptarë? Që i përkasin zyrtarëve të lartë shqiptarë. Kemi besim të këto dy institucione, zotin Gjela? Besimin e publikut, për flasë. Janë dy institucione, Gjykata e Posaçme dhe Prokuroria e Posaçme, të cilët hetojnë dhe gjykojnë vetëm korrupsion e lartë shqiptarë. Flasim për një institucion nga njërës të pa korruptuar, të cilët e kanë kaluar si të në vetingur. A do kemi një politikë që s'do të ndojë sërish t'i kapë këtë institucion? Nuk i kapë do të se nuk i le kushtetuta. Sot s'kemi gjykatë kushtetuse? Ju lutem, nuk i le kushtetuta në konceptin e kushtetutës. Gjykata kushtetuse tani doli emërimi i gjyqtarëve, dolën institucionet, shumë shpejt i keni. Mendoni që ka edhe abuzime? Nuk ka abuzime, është e ashpër. Do të thotë nuk është tolerante, nuk toleron. Ndash në aspektin kushtetus, ndash në aspektin ligjor. Është shumë e dhept. Është shumë e dhept dhe gjë që i duhet Shqipërisë. Por, në basë kësaj, kur ujrat këthjelohen, natërishë dhe kryohet një institucionalizim edhe më liberal dhe më profesional. Kush është sot problemi në gjysorën shqiptarë? Korupcioni. Shqitet drejtësia. Por jo vetëm kaqë. Nuk shqitet vetëm drejtësia. Ka një marveshje të heshtur. Mes kujt? Mes politikës, lartë, qeverive, dhe gjyqtarët janë korruptuar dhe politika i toleron, politikanët janë korruptuar dhe gjyqësori si ndjek. Marivën? Dhe simbioza? Dhe që të dy a këto korporata biznesi rrjepin djersën e shqiptarët. Faleminderit, zotin Gjela.